Ilir Alkja, mjek urgjence, është një ndër të paktet punonjës të shëndetësisë që kritikon hapur prej fillimit të pandemisë mënyrën se si funksionon ky sistem. Më herët i kanë bërë paralajmërim për largim nga puna, ndërsa këtë të njëjtë e kanë thirrur posaçërisht për këto qëndrime drejtues të QSUT-s. Ai pretendon se i kanë kërkuar sqarim për çdo deklaratë publike. Në një farë mënyre më kërkua sqarime rreth disa komunikime me media, të tipit që përse kanë folë për testimet, për infektimet, për të smudhët në ambulanca, për mungesat dhe të tilla gjëra. Më duk si kur nga urgjenca, nga shërbimi, pasi këtë mbrëmje e kam vlirë në punë, shkova në një zyrë hetusie ku më kërkoi llogari për gjëra që kanë të bëjnë me angazhimin tim si qytetar, si njeri i lirë, si mjek. Mjeku i urgjencës, megjithatë, thotë se nuk do të rresh se informuari publikun për atë që ndodh brenda spitaleve. Kam komunikuar me mediat, me njerëzit, me miqtë e mi, domethënë në të mirën publike të njohjes së situatës dhe të korrigjimit të gjërave. Për mua, në një rend demokratik, është aja që intelektuali të bëj vërejtje, të kërkoj përmirësime në sistem. Nuk më komunikua as një mas, për fatë mirë, ishte një takim rreth 30 minutesh. Përveç pretendimit të mjekut për këtë seancë sqarimi në lidhje me kritikat publike, të kërkuar nga drejtues të QSUT-s, këta të fundit nuk kanë bërë publike për mediat mënyrën e marrjes në pyetje apo qëndrimin ndaj tij.